Flux normal lëvizjesh në pikat e kalimit kufitar të kapshticës dhe qafthanës gjatë tre ditve të fundit. Burime zyrtare bëjnë me dije se gjatë këtyre ditve në kapshticë kanë hyre kandare rreth 15.000 shtetas shqiptar dhe të huaj, ndërsa nga pika kufitare e qafthanës kanë qënë 13.200 shtetas. Të dy stacionet policore të këtyre dy pikave kufitare bëjnë me dije burime zyrtare që kishin marrë masa për të përballuar fluksin për shkak të festave të nëntorit. Përgjithnjë sipas tyre lëvizjet kanë qënë krejt normale. Ndaj edhe për këtë nuk është parë si e nevojshme shtimi i sporteleve në kapshticë dhe qafthan. Edhe ditën e sotme nuk është parë fluks në rritje në dalje nga Shqipëria në drejtim të Greqisë dhe Maqedonisë së Veriut. Në pikën e kalimit të kapshticës punohet me 4 sportele, po kaq edhe në qafthan.